sintuaj të parë. Ndje si unë sot isha smur, si isha për të ardhur, kam ardhur vetëm sepse ndje vetën, domethënë, vjen për të qar, është një, domethënë, një tmerr i madh, ta shikosh një video të tillë, po ta kapësh dashsi prim, dashsi gazetare, dashsi si psikologe, dashsi edukatore, si mësuese, është, domethënë, është një gjë e dhimbshme. Dhe mund të them, domethënë, mendimi i parë që të vjen në mend, kemi të bëjmë me brezin e ri. Me atë brez që pretendojmë në qeverisin nesër. Kush do na qeverisë? Ata që rrahin apo ai që po rrihet? Jemi në një vit elektoral. Më falni që nisa me politikën, po politikën përfaqëtore për këtë gjë. Për mua ka një ngjyrë, një fytyr. Një ngjyrë, një fytyr. Domethënë, në këtë shkatrim që ndodhi në 10 ditë të tërmetit në Turqi, një ekspert që kishte shkuar vullnetar grek, merr një fëmijë turk dhe populli grek del me sloganin un jam turk, që s'ka ndodhur kurrë me atë politikë të jashtme dhe ato marrëdhënie që kanë me njëri tjetrin, ndërkohë që ne shqiptarët nuk dimë bëhemi për të ardhmen e fëmijëve tan bashk. Është e frikshme, domethënë, nuk e di, nisa me një sulm kështu, por nuk po e mbaj. Andrea, sinqerisht.